Përshëndetje të gjithëve, jemi së bashku tani në transmetim të drejtë për drejtë. Shkojmë live në këto momente me kryetarin e bashkisë Erjon Velia, i cili po merr pjesë në mbjelljen e një peme për kujtim të mezzosopranes Rosmari Jurganxhi. Në këto momente ka fjalën e tij kantautori Gjergj Leka. Dhe nuk kam si mos falenderoj të gjithë miqtë në nënstime. E them me gjithë gojën miqtë në nënstime. Pastaj kolegët e nënëstime. Dhe flas në emër të familjes, se një pjesë të madhe familjes unë kam dhe Trieste. Flas në emër Gjuliana Jurganxhiut, të motrës, për këtu kemi dhe vllajin, Ricardin, kemi të gjitha afërmit. Ju falenderoj nga zemra, dhe unë në televizion nuk kam emocion, për flasësh për ndonë e kam shumë. Në mërë flasi pak profesor Zefi dy fjalë, edhe mendoj që është momenti më i dur. Dhe ta mbash emocionin një çik më shumë se unë, profesor, ndoshta. Përshëndetje. Me të vërtetë ne që nga një johja në rinjën time me profesoresh Rosmari Jurganxhi deri në këtë moment, për nuk është momenti ma prekës. Nuk ka gjë më të bukur se të respektosh e të shprehësh mirë njohjen për ato që i dhën vlera jetës, për ato që i dhën vlera aktive. Pesha detyrimit që kam për të shprehur në emër tim, për në emër të Naimit, për në emër të Pandit, për në emër të sa e sa artistëve që përgatiti profesor e shërë në rrëmë në Rosmari Jurganxhi, po në mërë të gjithë komunitetet të artistëve që e njohën dhe ndanë vlerat në te si kolege, si artistën skenë, sepse e ishte edhe një kantare me shumë vlera, është shumë e madhe. Po opinioni publik, sepse para sa ditësh në një status shpreha një opinion në lidhje me respektin ndaj artistit. Në qovë se respektohet artisti dhe vepra e ti, respektohet qytetari, i shërbet njerëjot, dhe unë gjej forës me gjithë shpirt të thëmë faleminderit Rosmari Jurganxhi për atë mundësi që më dhe mu, kolegëve të mi, që të flamurimi dhe të shërbejmë devotshëm qytetarit një tonë, por edhe ma shumë sepse fatin a desti që ne të bëjmë dhe rukëtimi e është vendit dhe të njëhet një dignitet emri i vendit tonë i Shqipërisë. Për shtetit gjithve, para shumë shumë vitesh, kur e fillova koncertin recital me Gjozin Drejtues Orkesës të Palati Kulturës, momentin kur unë po këndoshe këngën Në duart e nënës, ju ofrova Tjatit edhe Sams, Rosmaria, qau, ishku në lëtë. Ata ishin lëtë gëzimit, sëpse ajo tha që arrita që djalin tëmë të baj njëri të vlerëshën për shëqërinë. Njërës të vlerëshën për shëqërinë është komplet familja e Gjergjit. Unë njofë të gjithë, me fare e fis i kanë dhënë shumë shëqërisë. Unë desha të përgëzej edhe falënderoj kryetarin e bashkisë, zotin Erjon Veliaj, për këtë pemë, sepse lullet shprehin dashuri, kurse pema shpreh jetë gjatësi. Është vërtet emocionuese, shumë miq që si kishim parë për dy vjet, dy vite shumë sfiduese, dy vite ku mbyllëm, ku ndajmë nga njëri tjetri. Me sa duket, Gjergj, kemi nevojë të kujtojmë patjetër ata që nuk jetojnë më, edhe sot është Rosmaria që na ka mbledhur në këtë përkujtim kaq elegant, po pas kemi pas nevojë edhe ne gjallët që të mlidheshim, të bëheshim bashkë, të prekeshim, të përqafoheshim, të shtrëngonim duart. Kështu që gëzojmë që ju shoh të gjithë dhe uroj shëndet. Nëse urimi i shëndetit përpara ishte kortezi, sot realisht është bërë gjë më rëndësishme. Gjë më rëndësishme. Shumë faleminderit për muzikën e mrekullueshme, edhe sot jam i nderuar që ne do të mbjellim një pemë në zemrën e qytetit për të kujtuar të dashurën tonë Rosmari Jurganxhin. Ka shumë debate, edhe me punën që bëj unë. Puna që bëj unë është ndoshta puna më e komentuar, më e debatuar. Ca e duan shumë, ca urrejnë shumë me gjithë shpirt, pa zgjon shumë pasione.
E një nga gjërat që zgjon shumë pasioni është kujdesi që ne tregojmë për të siguruar që qyteti ka jetë artistike, ka jetë kulturore. Një nga gjërat që kemi bërë, kemi pesfishuar buxhetin për aktivitetet artistike. Edhe gjithë populizmi që do të kapet me gjën e bukur, thotë njerëzit s'kan bukë të hanë, ju merreni me muzikë, me la la la. Edhe një gjë që më ka mësuar kjo punë është që njerëzit nuk jetojnë vetëm nga buka. Se po të ishte kështu, bashkia do ishte furra më e madhe e bukës në Republikë. Edhe unë do isha bukpjekësi më i madh, edhe të gjithë do shpërndanim tava me bukë. Njerëzit jetojnë edhe me art, edhe me kulturë, edhe me muzikë, edhe me libra, edhe me opera, edhe me balet. Njeriu s'duhet të ndopet vetëm këtu, duhet të ndopet edhe këtu, edhe këtu. Ndaj edhe besoj fort edhe do insistoj që ne nuk mund të jemi vetëm kujdestar të stomakut, nëse nuk kemi kujdestar të shpirtit edhe të mendjes që ka ky qytet dhe mentalitetit që forcon kjo shoqëri. Edhe ditë si sot na kujtojnë personalitetet që do mbeten këtu dhe kur ne kalimtarët mos jemi më në këto punë. Buka do harrohet, po muzika s'do harrohet. Muzika do jetë gjithmonë aty, do frymëzoj. Ndaj edhe dua që teksa mbjellim këtë pemë sot, një përkujtim shumë i veçantë, larg asaj traditës të kafës edhe të pritjes, dua që sa herë që të kaloni, e shikoni atë pemë që hedhrojnë, të kujtojmë gjithë mikeshën tonë, edhe ata që lanë gjurmë qytet, edhe në vendin tonë. Edhe besoj që në finale, kur të shkruhet historia, nuk do mbahet mend zhurma, do mbahet mend muzika. Edhe nëse secili për nesh jeton jetë dinjitoze, që janë muzikë dhe nuk janë zhurmë dhe nuk janë britma, atëherë besoj që do kemi vend veçantë në memorien, po edhe në hapësirën fizike të këtij qyteti. Shumë faleminderit që më bët pjesë të këtij përkujtimi sot. Faleminderit atyre që u thumën pak për të qenë pjesë e kësaj dite shumë të veçantë, edhe mezi pres që në momentin që hapja është bërë plot, të kemi realisht një aktivitet më të madh, më dinjitos, ku të kemi mundësi të ftojmë ata që ndoshta nuk i ftonim dot në një respekt të kushteve të Covidit, ku kemi një numër të kufizuar, duhet ta bënim në një kohë jo ideale. Po megjithatë mezi pres që të kemi një moment ku edhe vaksinimi të ketë ecur pak më shumë, edhe të kemi mundësi që ta kujtojmë me dinjitet, edhe ndoshta të japim mundësi të shumë tjerëve që do donin ndani një kujtim, ashtu si kujtimi më ngjysi i profesor Zevçopës. Shumë faleminderit. Ta kujtojmë gjithmonë. Profesor Zefi. Si ka qenë ai sushajon? Si kjo pema? Si ka të trungu? Do trashet të dolitë dhe lëshon të digët? Në zemër të qytetit është mbjell një pemë në përkujtim të dirigjentës së parë shqiptare, Rozmari Jurganxhi, linja shkon për programacionin.